Përshëndetje të gjithëve. Faleminderit që jeni në ekranin e Top Channel. Sapo ka nisur emisioni Hipokrati, emisioni dedikuar shëndetit me tema nga më të ndryshmet, me mjek nga më të ndryshmet, më të mirët në vend për tema për shëndetin. Edhe sot do të sjellim shumë tema interesante, vazhdoni të qëndroni me ne. Në këtë pjesë të parë të emisionit ton, kemi të ftuar një mjek neurolog, Nikolin Mitrollari. Me të do të flasim për strokun apo siç një ndryshe si ishemia cerebrale, a është vdekje e qelizave nervore të trurit. Mirë se na erdhe doktor. Ta nisim së pari me pyetjen se çfarë është ky infarkti ishemia cerebrale. Atëra, infarkti apo ishemia cerebrale është një sëmundje shumë serioze, jetëkërcënuese për personat që e vuajnë. Është një sëmundje që duhet marrë gjithmonë me seriozitet dhe gjithmonë duhet paraprirë dhe duhet mundohet çdo person që afektohet, duhet mundohet që të marrë shërbim mjekësor në mënyrë urgjente. Çfarë do të thonë ishemi cerebrale apo çfarë do të thonë stroke? Është një ndërprerje menjëhershme e fluksit të gjakut, që shkon në trum. Si pse ndodh kjo? Kjo ndodh për arsye sepse njëra nga enët e gjakut të trurit bllokohet nga një tromb apo nga një embol që niset nga zemra dhe shkon derisa kap një enë me kalibër të vogël që nuk mund të kaloj më, duke ndërprerë në mënyrë të menjëhershme fluksin e gjakut që shkon në një zonë. Pra është mbiksi e gjaku, është tromb, thiç thatë ju. Në thelb është trombi që e shkakton. Nuk është ngushtimi këtyre enëve. Janë dy arsyet kryesore pse ndodh një ishemi cerebrale. E para është ngushtimi kronik i një enë gjaku, që bën stresa apo stenoza që e quajmë ne. Duke formuar aterosklerozën, ndodh që fluksi i enës së gjakut me kalimin e kohës, kalibri i enës së gjakut të ngushtohet. Me kalimin e kohës, ky ngushtim shtohet dhe kalibri ngushtohet edhe më shumë derisa arrin në një moment që fluksi cerebral bllokohet ose një moment shkëputet një tromb nga struktura aterosklerozës dhe shkon dhe bllokon më sipër një enë gjaku që ka kalibër më të vogël siç po ju thosha, duke bllokuar fluksin e një zone të indit trunor të parenkimës trunore, duke bërë që ajo të vuajë për oksigjen dhe për të nutrientët e tjerë që ka nevojë parenkima trunore si çdo enë tjetër. Kjo bën që të fillojë ishemia atje dhe më vonë të ndodhë vdekja qelizore. Me vdekjen qelizore u mbet edhe funksioni i asaj zone të trurit që ajo kryen për organizmin tonë, rëndësia që ka për organizmin tonë. Pra, në bazë të venës apo të enës e gjakut që blokohet, është edhe prekja në tru. Pra, mund të preket e folura, mund të preket lëvizja dorës e këmbës e tjerë. Vërsisht zonës të trurit që dëmtohet, manifestohen edhe simptomat tek pacienti. Janë disa simptomat që mund të manifestoj stroku. E para, ajo që njëhet edhe më shumë nga të gjithë është rënja e këndit të buzës dhe vështirësia në komandimin e dorës dhe të këmbës, paraliza e dorës dhe të këmbës. Përgjithsisht kështu e ka? Doktor? Ndodh në një mënyrë të menjëhershme. Një person që është duke kryer një aktivitet normal, pa parandjer dhimbje apo pa parandjer ndjesi në organizëm djersitje apo gjëra të tilla, në mënyrë të menjëhershëm ndodh një blokimit me një hershëm i të folurit, një vështirësi për të artikuluar fjalët, një rënje këndit të buzës, apo një mpirje, apo dhe vështirësi në komandimin e dorës, apo këmbës të një rësan që ne e quajmë me parez. Mund të ndodhi edhe thjesht që ndjej një mizërim të këdora, një ndjesi mpirje të dora dhe të këmba, që me kalimin e kohës mund të rëndohet dheri sa mostari do të ta komandoj. Shenjat e tjera janë një dhimbje koke me një hershme, një pacient mund të ndjejë një dhimbje koke, papritur të ndjejë një dhimbje koke shumë të fort, të shoqëruar me marje mënd, konfuzion, apo me të vjela, dhe që pasohet me simptomat që sa për ju thash, me pamundësi për të komanduar ansit, apo me rënje të këndit të buzës, me vështirësi në shikim, apo mund të ndodhi që një person në mënyrë të papritur të humbi aftësinë për të parë me njërin sy, mund të ndodhi që t'i prishet shikimi, apo të shojë dysh, siç e quajmë ne diplopia. Çdo më thon diplopi, diplopi do të thotë që një objekt ta shohësh në dy plane, ta shohësh dysh në dy plane, horizontal dhe në planin vertikal. Këto janë shenjat. Pra, para se të filloj të paralizohet dora, ti ke campirje apo jo? Mund të ndodhi që dora që në fillim që në momentin e parë të humbi funksionin e vet. Ndo pacientët thonë që isha duke pirë një gotë ujë dhe më ranga dora. Gota mbaja dhe gota e ujit më ranga dora. Mund të ndodhi që
dorën mund ta komandosh, mund ta kryesh funksionin motor normalisht, por mund të ndjesh mizërime fillimisht apo mund të ndjesh mizërime në gjysmën e fytyrës, për shembull në gjysmën e fytyrës së anës së djathtë dhe në dorën e djathtë dhe në këmbën e djathtë mund të ndjesh thjesht mizërime që me kalimin e kohës mund të evolojnë në pamundësi për të komanduar. Mundet të të kapi vetëm gojën dhe ti ta kesh në rregull? Po mund të ndodhi që duart edhe këmbën. Mund të ndodhi që varësisht territorit të prekur, mund të pacienti mund të manifestojë vetëm një rënje të lehtë të këndit të buzës dhe vështirësi në artikulimin e fjalëve. Apo kur ndodhet së bashku me një person tjetër, me një familjar, mund ta shohë që ai ka një të folur jo koherente. Çdo të thotë folur jo koherente, pra ata janë duke bërë një bisedë së bashku dhe ndryshon timri, ndryshon mënyra e artikulimit të fjalëve e para dhe ndryshon kuptimi i fjalisë nga ana e pacientit. Në këtë moment është gjëja e parë që duhet dyshuar është një ishemi cerebrale apo një humbje më njëherëshme e memorisë, një humbje më njëherëshme e kujtesës. Pra pacienti fletë papritur, ndihet i utuar, pas ka prekje të ndryshme, do më thënë mund të preki dhe memorien, përveç se ne përgjithsisht dëgjojmë paralizën e majt ose të djath, pra preke njëra anë. Këto dëgjojmë më shpesh. Kjo është prekja më e zakonshme. Por ka dhe prekje të tjera, siç po thoni. Ka prekje të tjera varësisht territorit të trurit që vaskularizohet edhe që dëmtohet në rastin e ishemis. Mund të ndodhi dhe një humbje e ekuilibrit. Për shembull, një pacient mund të ndjejë dhimbje koke të forta, mund të ndjejë thjesht mungesë të pamundësi për ta ruajtur ekuilibrin, mungesë të balancës. Përveç asaj, mund të ndjej marrje mendsh, mund të ketë të vjella të shumta që ndodhin zakonisht në territore. Kesh dhe të vjella. Është problem zakonisht. A ka doktor një kohë para përgatitje që pacienti të marrë vesh që është në prag të një ishemie apo nuk ka para përgatitje? Fatkeqësisht nuk është është një sëmundje si quhet akute apo e menjëhershme, që ti nuk e kupton dot që je duke e vuajtur një orë para apo gjysore para dhe të marrësh masa paraprakisht. E vetmja gjë që mund të ndihmojë është nëse fillon duke vetëm me një mizërim, domethënë me një mizërim të ansive apo me thjesht me një vështirësi të lehtë. Do ishte rasti më i mirë ndoshta, ëh? Rasti më i mirë ndoshta mund të them që është ishemia tranzitore apo TIA që e quajmë ne, një atak ishemik tranzitor, që është ndërprerja e fluksit të gjakut për një periudhë të shkurtër të kohës. Pra, bllokohet një tromb, shkon bllokon një enjë gjakut të trurit dhe shkrihet vetvetiu dhe rikthehet qarkullimi i gjakut atje pa lën nekroz, pa lën infartim të zonës së trurit. Ky është një alarm që patjetër duhet ta vërë në alert pacientin dhe ta bëjë që të drejtohet në spital. Ishemia tranzitore nuk le dëmtime permanente në tru, nuk le pasoja organike në tru, por ama na paralajmëron që ky pacient duhet të fillojë një mjekim paraprakisht për të parandaluar një atak për së dyti. Çfarë duhet të bëjë një pacient në një situatë të tillë? Ajo që duhet të bëjë është patjetër një skaner të kokës apo një rezonancë të kokës dhe patjetër duhet të shikojë fluksin e qarkullimit në arteritë karotide, që janë arteritë kryesore që furnizojnë trurin me gjak. Gjithashtu një ekzaminim shumë i rëndësishëm në këto situata është ekoja kardiake apo EKG-ja dhe ekoja kardiake për të parë ritmin e zemrës. Shumë raste pacientë që nuk e dinë që kanë çvuajin nga fibrilacioni atrial, nga aritmia e zemrës siç e quajnë populli, mund të psojnë ishemi. Nuk marrin një antikoagulant apo një olluz gjaku për të shmangur formimin e trombeve në zemër, ndodh që bëjnë manifestimi i parë i fibrilacionit atrial është ishemia cerebrale dhe paraqiten me simptomat që thamë. Pra përgjithsisht këta persona që kanë fibrilacion arterial bëjnë ishemi. Ky është persona që kanë fibrilacion atrial kanë një risk shumë të lartë për ishemi në momentin që janë të pamjekuar. Jo për atak zemre, jo për infarkt. Mund të bëjnë edhe infarkt të zemrës, po rezikun më të madh e kanë për të bërë një tromb që shkon në tru dhe bllokon fluksin e qarkullimit të gjakut në tru. Pra hollusi i gjakut që ka primar në këto raste. Hollusi i gjakut është mjekimi i zgjedhur për të shmangur, për të parandaluar, se për të shmangur 100% asnjëherë nuk mundemi që të arrim 100% parandalimin, po të paktën ul probabilitetin që një atak ishemik të ndodhi në vazhdimsi. Se duket se prek më shumë meshkuj se sa femra, doktor? Kjo është një dilemë, do të thosha që
Për shumë kohë është diskutuar që meshkujt janë ata që preken më shumë, më tepër nga fakti i stilit të jetesës që kanë meshkujt, janë më të prirur për të konsumuar alkol apo për të pirë duan apo për të bërë jetë sedentare në krahasim me femrat. Gjithashtu femrat deri në 50 vjeç mendohet që për shkak të estrogenit që domethënë kanë në nivele më të larta para menopauzës, janë më të mbrojtura ndaj ishemisë cerebrale. Megjithatë, pas moshës 50 vjeç, risku për i të dyja sekseve për të bërë një atak cerebral apo një ishemi cerebrale është i njëjtë për të dy. Pra është mit kjo. Doktor, ju përmendët arteriosklerozën si një ndër shkaktarët e ishemisë. Çfarë mund bëhet për ta parandaluar këtë? Atëre, ateroskleroza është një sëmundje e enëve digjakut. Kjo konsiston në depozitimin e yndyrnave në tunika intima të enëve digjakut me kalibër të madh, sidomos në bifurkacionin e enëve, atje ku turbulenca e fluksit digjakut është më e madhe. Depozitimi ndodh me kalimin e kohës, ndodh në mënyrë kronike. Nuk është një sëmundje që zhvillohet me ditë, me javë apo me muaj. Është një sëmundje që ndodh me kalimin e viteve. Nuk dihet asnjëherë mosha kur fillon ateroskleroza. Mund të fillojë edhe në fëmirinë e erës, domethënë në fëmijëri apo në vërtet mund të fillojë që në fëmijëri, që në moshat e reja. Është një sëmundje që evoluon. Ka një priri gjenetike trupi ndoshta. Ka një predispozitë gjenetike që të zhvillojë aterosklerozën organizmi. Dhe patjetër që ajo predispozohet nga disa faktorë që janë marrja e dietës me kolesterol apo me yndyrna të pasur me yndyrna, pirja e duanit, konsumimi i alkoolit, hipertensioni arterial dhe diabeti mellitus që janë shkaqet kryesore që predispozojnë që të zhvillohet. Dhe këto duhet parandalojmë neve, pikërisht këto që sapo përmendët. Duke rrjedhimisht për ta shmangur formimin e aterosklerozës, duhet patjetër që të parandalojmë mbajtjen e shifrave të larta të hipertensionit, mjekimin e rregullt, mbajtjen e shifrave të glicemisë apo të sheqerit në vlera të ulta dhe patjetër dieta ushqimore me fruta dhe me perime duhet të jetë ajo në Është e vërtet që personat që vuajnë nga tensioni i lartë janë një kontingjent më i predispozuar për të bërë ishemi? Po, si që thash, hipertensioni është një nga shkaktarët që e dëmton në mënyrë kronike enën e gjakut, duke sjell zhvillimin e aterosklerozës, por hipertensioni në parim është ai që predispozon më shumë hemoragjinë cerebrale, për zhvillimin e hemoragjisë cerebrale që është ndryshe nga ishemia cerebrale. Duhet bërë një diferencim mes të dyave. Hemoragjia është cerebrale, do të thotë mbushja me gjak. Jo, është mbushja e trurit me gjak, pra është çarja e një ene të gjakut, në tru dhe mbushjen e parenkimës trunore me gjak. Ndërsa ishemia cerebrale në të kundërt është infarktimi i trurit për shkak të një botimi. Po ju nga e kuptoni që është hemoragji dhe ishemi, çfarë shenja kanë? Janë ndryshe? Ishemia ka paralizë të njërës anë? Edhe ishemia dhe hemoragjia cerebrale kanë të njëjtat manifestime klinike, por ajo që i diferencon është imazheria, që ti thuash, me ta thuash në plotgoj është imazheria, është skaneri apo rezonanca e kokës, ato që bëjnë diferencimin që jemi përpara një ishemie apo një hemoragjie. Prandaj çdo pacient momentin e parë që paraqitet në spital me shenjat që thash më sipër, ekzaminimi i parë që duhet realizojë pacienti përveç marrjes së analizave dhe ekzaminimit fizik nga ana e mjekut është skaneri i kokës për të parë nëse jemi përpara një ishemie apo një hemoragjie, sepse përqasjet dhe trajtimi ndaj njerëzve të tjerë është shumë i ndryshëm. Një gjë shumë e rëndësishme që doja të thoja, me që diskutuam momentin e parë të paraqitjes së pacientit, është momenti i parë i paraqitjes. Sa më i shpejtë të jetë paraqitja në spital, aq më shumë mund të ndihmohet një pacient që bën ishemi cerebrale. Në momentin që shkon dhe realizon një skaner koke i cili rezulton normal, pra nuk kanë nisur akoma të zhvillohen, jemi akoma në fazën e ishemisë dhe nuk është zhvilluar akoma infarktimi i trurit, nuk kanë vdekur akoma qelizat e trurit, e thënë në mënyrë tjetër. Pacienti mund të ndihmohet me terapinë reperfuzionimit, që është... Çfarë është kjo? Reperfuzionimi apo tromboliza është një terapi intravenoze me një ollues gjaku që është alteplaza, një fibrinolitik që ndihmon në shkrirjen e trombit për të rikthyer fluksin e gjakut në atë zonë truri që është bllokuar nga një tromb. Ajo rikthehet qarkullimi i gjakut normal mbas pas këtij mjekimi në tru
dhe po ajo zona është e dëmtuar ama, sërish në tru. Atëherë, në momentin që pacienti paraqitet në spital, ka një kohë që i duhet mjekut për të ndryrë në këto lloj situatash. Nuk mund të bëhet tromboliza në çdo moment apo në çdo kohë. Kemi një afat 4 orë deri në 4 orë gjysmë maksimumi për të realizuar trombolizën. Nëse kjo ndryrje bëhet më vonë, atëherë rreziku për të bërë hemoragji të ajo zonë e trurit është shumë i madh dhe përfitimet e pacientit janë më të vogla në krahasim me riskun që i nështrohet ekzaminimit. Në momentin që realizohet tromboliza, duke qëndruar pyetjes, te ajo zonë e trurit rikthehet fluksi i gjakut, mund të ndodhi që një zonë, një pjesë e vogël e parenkimes të qëndrojë e dëmtuar, por mund të shpëtohet një zonë akoma më e madhe në momentin që rikthehet fluksi i gjakut. Kështu që është patjetër një siren alarmi paraqitja e menjëhershme në spital. Diagnostikimi si bëhet? Vetëm me një imazheri? Diagnostikimi një pacienti me stroke bëhet kryesisht me shenjat klinike, sepse, si që thash, në momentin e partë paraqitjes, në qofse një pacient paraqitet në spital gjysore pasi i ka ndodhur, apo një orë pasi i ka ndodhur një ishemi cerebrale, skaneri i kokës është normal. Nuk të del asgjë me skaner. Nuk duket një ishemi në skaner, sepse i duhet një kohë e caktuar parenkimës trunore, ndryshimeve morfologike që ndodhin në... Pra vetëm mjeku e dallon më një herë në që ose shikon paralizë të gojës, të dorës... Shifet klinikisht. Gjithashtu, ne realizojmë skaner të vazave të gjakut, pra ose si që quajmë ndrysha angio skaner, për të parë qarkullimin, fluksin e gjakut që shkon në tru. Momentin që shikojmë një blokim të fluksit të gjakut, atëre, pa tjetër që mendojmë për një tromb, apo për një blokim mekanik të asaj zone të trurit. Qa mund të bëjë një njeri i zakonshëm në shtëpi, në që se ndodhet një situatë të tilë, duke mos pasur një mjek, apo duke mos e pasur afër një qendër shëndetësore, për ta kuptuar që jemi para një ishemie cerebrale. E para është t'i kërkoj familjarit, përveç se të komunikoj, për të parë se si komunikon, sa i orientuar është në kohë dhe hapsirë, sa e koherente është të folurit. Një gjë që duhet të shohim pa tjetër është goja, buza. Qose ka umbur simetrin. I kërkon që të busqeshi dhe shohim qose ka umbur simetria e fytyrës. Diçka tjetër që mund të bëj është i kërkoj që të ngrerë të dyja duart mbi nivelin e kokës për të parë nëse njëra dorë bie më shumë se tjetra. Në momentin që kemi një prekje të anës së djathtë të trurit, ana e majt, ana e djathtë e trurit është ajo që komandon anën e majt të trupit. Dora e majtë do jetë e pa mundur, do të kjetë pa mundur të mbaj si për në krasim me anën tjetër, në të njëti nivel, apo mund të kjetë edhe komplet pa mundur për të lëvizur. Kjo është një mënyrë për të kuptuar në shtëpi. Pastaj duhet pa tjetër të i drejtojë një qendër shëndetësore. Po komplikimet, cilat janë? Atëherë, si që e përmendëm, për simptomat, komplikimet, afat gjata janë të mëdha dhe e prishin vërtet cilësinë e jetës së pacientit. Si e dimi, infarkti cerebral është zëvendin e dytë në botë për mortalitetin e parë, apo për vdekshmërinë e pacientit. Dhe rreziku më i madh është mund të humbësh jetën. Patjetër, është sëmundje jetë kërcënuese, kjo duhet të thënë me patjetër. Dhe e dyta është që përsëri vendin e dytë për shkallën e invalidizimit të pacientit. Cilat janë gjërat që e invalidizojnë pacientin? E para, si që thamë, të folurit. Një pacient nuk do arrimë të komunikojë normalisht, të flasi normalisht me kalimin në gjatë gjithë jetës në vazhdim, do të ketë pa mundur komunikimin me familjarët e vetë. Gjithashtu mund të ketë pa mundur të ledzoj. Unë betë afsin që të ledzoj, unë betë afsin për të shkruajtur. Përveç kësaj, momentin që unë betë forcën motore të dorës dhe të këmbës, e ka të pa mundur të qohet televizi, e ka të pa mundur të ruaj ekuilibrin. Përveç këtyre, komplikacione shumë të rëndësishme, këta pacient ka nga ana kognitive, nga ana të kuptuarit, apo nga aftësia për të gjykuar, nga aftësia për të marrë vendime. Memoria, gjithat preken, po. Momentin që e ruajnë ndërgjegjen të paprekur, e ruajnë kognicionin të paprekur, dhe kanë thjesht deficite motore, apo paralizat të dorës dhe të këmbës, gjithashtu mund të preken nga, dëmëndën mund të kenë manifestime emocionalit forta, si që është depresioni, nga fakti që mund të afektojnë një moshtë të re, një pacient të tjilë, dhe mund të avuaj faktin që
nuk arrin dot të riintegrohet në shoqëri apo të shkojë përsëri në punë. Dhe në rastin se ne kuptojmë që kemi një pacient, një familjar që po pson në ishemi, gjëja e parë që do të bëjnë sa më shpejt në spital apo jo. Atëre, ekziston një akronim për të ngritur alarmin në këtë drejtim që është akronimi FAST. FAST do të thotë face, në fytyrë, pra qëndron arm, që është forca motore e dorës, së speech, që është e folurit, dhe e fundit tëja është time, në më në koha që na duhet për të lajmëruar urgjensën. Qarë. Është një sëmundje. Kaq mund të bëjmë. Mirë, faleminderit shumë doktor për këshillat e tua, kënaqësi që kishim studio, miqtë dashur, ne do të vijojmë me pjesën e dytë të emisionit tonë, po shkojmë në Prag Vere, do të kemi të ftuar një ginekologe, e cila do të na tregojë se çfarë mund të bëjmë për të evituar infeksionet. Jemi në prag të stinës së verës, po fillon plazhi dhe bashkë me të vijnë edhe infeksione, jo vetëm të lëkurës, por edhe infeksione të kanaleve urinare, infeksione ginekologjike e të tjerë. E ftuara në studio do të jetë Ledja Toro, ginekologe, mirë se na erdhi doktoresh, flasim pak për infeksionet që marrim nga deti, nga pishinat, si mund t'i parandalojmë ato. Periudha e verës është periudha e cila shënon kulmin e paraqitjes për vizita, ku indikacioni kryesor është infeksionet vaginale. Tek popullata e grave dhe vajzave flasim, por edhe burrave, sepse shpeshherë pacientët vinë në çift për të konsultuar për këto lloj problematikash. Dhe është shkaku më i shpesht dhe ndoshta pasoja më e zakonshme e gjithë ditëve të bukura të verës, e shkujdesjeve të verës, e dietave të tepruara, e konsumimit të alkoolit, duhanit, si rezultati këtyre jetë të shkujdesur gjatë muajve të verës, pasoja kryesore është pasja një infeksioni vaginal. Infeksioni vaginale janë infeksionet të shpeshta, që mund ndodhin periudën e verës dhe jashtë periudës e verës, por nuk të periudë arrin kulmin, pikërish për disa nga arsye që të rendisim më poshtë. Infeksionet më të shpeshta janë infeksionet nga kandida, që zënë po thuaj se 30% të rasteve, infeksionet nga vaginoza bakteriale, dhe këto që zënë vjetë deri në 30% të rasteve, dhe që konsiderojnë infeksione banale, pra që nuk janë infeksione seksualisht të transmetueshme, por që vinë si rezultat i ndryshimit të faktorve të jashtëm të lidhur me dietën, me stilin e jetesës gjatë periudhës së verës, me mungesën e higjienës së përshtatshme për shkak edhe të kushteve në cilat pacientët tona pushojnë, dhe për një sër faktorësh të tjerë. Pra vaginoza bakteriale dhe myket janë infeksionet më të shpeshta. Por sigurisht edhe infeksionet urinare të bashkëshoqëruara të shkaktuara nga Escherichia coli ose edhe nga bakteret të tjera i gjejmë shumë të përhapura në këtë periudhë. Edhe infeksionet të lëkurës, po flasim edhe për infeksionet e jashtme të vulvës dhe të vaginës, infeksione edhe të mukozave, por edhe të pjesës së jashtme të lëkurës që gjithashtu i shikojmë të shpeshta në këtë periudhë. I marrim një nga një. Infeksion me kandida. Kandida është infeksion më banal, më i shpeshtë. Mund të ndodhë edhe te fëmijët ose te vajzat e vogla, aq më shumë në popullatat pasaj që janë riprodhuese aktive ose aq më shumë tek ato që janë në menopauzë. Faktorët që predispozojnë janë në rast të parë në stinën e verës është temperatura e lartë dhe lagështia, që janë dy faktorët kryesor fizik që favorizojnë dhe kryojnë ato terrenin ideal për zhvillimin e mykut. Kjo është e favorizuar nga temperaturat e larta në verë, nga mbajtja për një kohë të gjatë e kostumeve të banjës të pathara mirë, nga peshqirët e lagur, nga shezlonët e lagur, nga përdorimi i pijeve alkolike verës ose i drinkeve të tjera. Dhe myku është shumë kontagjoz apo jo? Dhe është shumë kontagjoz. Pra nëse neve ulemi në një shezlon që është ulur më parë, ka më shpinë ndikush me myk, probabiliteti që të infektohet është shumë i lartë, po, sepse transmetimi i tij skin to skin ose mukoz me mukoz është i lartë, edhe pse nuk kategorizohet si infeksion seksualisht i transmetuesër, është kontagjioz. Prandaj higjiena në këto raste është bazike. Po përveç kësaj është shumë e rëndësishme edhe mënyra se si vishemi në verë, shpesh herë ajo ideja për të dukur bukur, për të veshur kostumet e banjës që janë sa më in, sa më trend, mendohemi që të veshim gjërat që janë sintetike ose materiale jo të përshtatshme që nuk lejojnë lëkurën ose mukozat ajrosen, që nuk lejojnë të thahen mirë. Për këtë arsye është shumë e rekomandueshme që të ndrohen kostumet e banjës dhe të vishen veshje sa më të lirshme, veshje të cilat janë sa më të por
frizuara që të lejojnë qarkullimin e ajrit. Pra jo materiale sintetike, sa materiale pambuku, pambuku, linoje, këto lloj gjërash. Në verë sigurisht që ka rasti sepse një grua planifikon pushimet e saj që mund të rastisin në periudhën e ciklit të saj menstrual dhe përdorimi tamponëve dhe mbajtja e tyre të zgjatur për një kohë të gjatë, sigurisht që favorizon zhvillimin e mykut. Faktor tjetër i rëndësishëm është faktori dietës, përdorimi të teprimi me karbohidratet, me pastat, me verën gjatë kësaj periudhe, me ëmbëlsira gjatë të kësaj periudhe favorizojnë kandidën mykun. Po, prish pH-in vaginal, prish atë ambientin ideal, të atë ekosistemin vaginal ideal që ka në ekuilibër laktobacilet me bakteret e tjera dhe çon në mbirritjen e mykut, që nga ana e tij pastaj krijon disbalanca edhe për bakteret e tjera patogjene, bakteret e tjera normale të vaginës, por që mund të sillen si patogjene, ul imunitetin lokal, mund të transmetohet edhe në lëkur, mund të transmetohet myku vaginal seksualisht apo jo? Po, do të infektohet edhe partneri. Infektohet edhe partneri që sigurisht ka shenja të tjera, ndoshta për fatin e mirë do të thotë se organet gjinitale janë egzogjene, ai arrin ta identifikoj më kollaj këtë gjë, ndërkohë që një grua ndoshta mund ta ketë më të vështirë pas fatit ato shenja tipike të pruritit vaginal, të shkarkesave vaginale, të dhimbjeve, djegjeve gjatë urinimit, ose formave të rënda pastaj që janë kolpite, ose infeksione të cilat shpeshesh shoqërohen me dhimbje gjakosi e tjera me radhë. Pra vera i ka këto lloj pasojash dhe zakonisht gratë, duke qenë se me mykun përballen një herë, dy herë, tre herë gjatë vitit, e dallojnë këto lloj simptomatike. Por që vera është ajo periudha e vitit në cilën është pak e vështirë për të hequr dorë nga këto lloj shkujdesjesh edhe për të qëndruar. Tani do të ndalim pak tek infeksionet bakteriale. Po, infeksionet bakteriale pastaj janë infeksione që mund të jenë të shkaktuara nga Gardnerella vaginalis. Gardnerella vaginalis edhe kjo gjendet në vaginë, por gjendet e ekuilibruar. Në momentin që ajo fillon dhe bëhet simptomatike, bëhet shumë e bezdisshme. Këto infeksione bakteriale, sigurisht edhe këto, sikurse myku, krijohen edhe këto nga temperatura, lagështia, prishja e pH-it vaginal, kur arsyeja kryesore pse krijon është prishja e pH-it vaginal. Vagina është acide dhe çdo lloj diete, çdo lloj faktori jashtëm, çdo lloj antibiotiku që mund përdoret në verë, kortizoniku, ose në arsye të tjera për infeksione të tjera banale që janë më të rritura, kanë incidencë më të lartë në verë, sigurisht që prishin këtë lloj ekosistemi dhe çojnë në shfaqjen e këtyre vaginiteve ose vaginozave, të cilat janë pak të vështira dhe shpeshherë gratë, pacientet e mi ankohen sepse më i kuvera duke u mjekuar, është pak i bezdishëm që të largohet. Dhe për të kuruar si infeksione përkërkojnë zakonisht periudha të gjata, 10 ditore, 2 javore, derisa ato të ndjehen të lehtësuara plotësisht nga këto lloj infeksionesh. Dhe kur thoni 10 ditore janë 10 ditë me kur antibiotiku apo jo? Zakonisht jo, me antibiotik zakonisht e përdorim skema mjekimi lokale, duke qenë se pacientet sensibilizohen në kohë dhe paraqiten në kohë për ta kërkuar këtë lloj ndihme, bëjnë një tampon të thjeshtë ose vinë dhe bëjnë një vizitë vaginale ose sensibilizohen deri diku në lidhje me simptomatikën dhe lokal, po, dhe gjithashtu përdorin probiotikët. Probiotikët përdoren nga goja sepse kanë këtë qëllim që të rregullojnë pH-in dhe florën vaginale, të rrisin përqendrimin e atyre baktereve të shëndetshme, laktobacileve, të cilat krijojnë mbrojtje natyrale aty brenda. Kur flasim për probiotik, unë mendoj gjithmonë një kos për shembull. Edhe kosje. Po, apo kefir. Po unë e dija që është vetëm për mikroflorën e zorrëve, jo, apo është edhe për mikroflorën vaginale. Jo, sepse flora intestinale është shumë e lidhur me florën vaginale, zakonisht laktobacilet i gjejm jo vetëm në florën e shëndetshme të zorrës, po i gjejm kryesisht si mbajtësit ose protektorët e rëndësishëm të pH-it vaginal në florën vaginale. Prandaj marrja e probiotik në formë supozitore është vaginal ose në formën e tabletave ose bustinave nga goja është shumë e këshillueshme. Ku është më shumë e këshillueshme? Kur vjen re këto lloj abuzimesh ose kur përdoren antibiotik për një kohë të caktuar, kur sapo fillon dhe të shfaqet infeksioni, ose të gratë që e dinë që kanë një lloj prirje ose një lloj rekurrence përsëritje të këtyre infeksioneve dhe që janë subjekte më të prirura për të bërë infeksione, ndoshta dhe forma më të rënda të këtyre infeksioneve. Probiotikët këshillohen. Gjithashtu ka dhe doza parandaluse të flukonazolit që mund t'i jepen një herë në muaj përpara pushimeve, sidomos te këto subjekt që janë obeze, që vuajnë nga diabeti, që janë në menopauzë, bëjnë kanë atrofira të shprehura vaginale.
Te këto gra që bëjnë infeksionet të shpeshta, më shumë se 3-4 herë në vit me kandida ose infeksionet të tjera. Edhe në këto lloj rastesh ne i rekomandoj marrë në një dozë profilaktike të flukonazolit si dozë unike, për para se të zhvillohet një infekcion që ndoshta mund të jetë pak më i vështirë për të trajtuar, më gjatë për të trajtuar, apo ka që më shumë tendencë për të kronicizuar dhe në një farë mënyrë prish edhe kualitetin e pushimeve. Doktoresh, cilët janë faktorët më predispozues? Faktorët më predispozues përveç faktorëve të jashtëm që përmenda janë dhe faktorë të lidhur me gjendjen e organizmit, to, në momentin që imuniteti rënë, ndoshta imuniteti i dobësuar, përdorimi i cigareve në mënyrë të shprehur që ul akoma dhe më shumë imunitetin, gjendje pas përdorimit të antibiotikëve ose të kortizonikëve që akuzohen më shpesh për favorizimin e shfaqjes së këtyre lloj infeksioneve, tek individ që janë të imunokomprometuar për arsye të ndryshme, se kanë sëmundje të tjera kronike ose mjekohen me terapira të cilat e ulin imunitetin e tyre, individ që kanë janë drejtuar për kancer ose kanë infeksione, si që janë personat me HIV/AIDS e tjera, gratë shtatzane që kanë një imunitet dhe ato të komprometuar, pra pacientët që janë obeze, pacientët obeze kanë më shumë prirje për të bërë infeksione mykotike dhe infeksione të rekurente se sa pacientët e tjera, pacientët të cilat për shumë vuajnë nga endometrioza, që gja e kanë disbalancën e tyre të mikrobiomës e tyre pak të alteruar dhe këto duhet bëjnë më shumë kujdes, pacientët që mund të jenë pas në hyrjeve kirurgikale, që gjithashtu e kanë imunitetin e tyre, po që edhe këto sigurisht shpeson që t'i gëzojnë sa më mirë dhe sa më pak probleme ditët e tyre të verës. Këto janë individët që janë pak më shumë të predispozuar për të bërë infekcione ose pak forma më të rënda të infekcioneve vaginale. Ndalemi tani tek pishinat. Pishinat na duken si vatra të infeksioneve apo jo? Për shkak se pishinat janë ambiente përgjithsisht të izoluara, të kufizuara, të mbipopulluara shpeshherë dhe shpeshherë jo me ato kushtet higjienike maksimale. Megjithatë të shpar që klori i pishinës nuk është se favorizon rritjen e mykut, mund të jetë më shumë problem për aspektin kutan, për aspektin e lëkurës, sesa për infeksionet vaginale nga vetfutja në pishinë. Pra, nëse shkon në pishinë nuk favorizon. Nuk është se favorizon shumë infeksionin në vaginal, është ambientet pas pishinës, ose ambientet dhe tira të pishinës ku t'i ulesh, të cilat të favorizojnë më shumë, dhe saunat pastaj janë ambienti ideal ku lulluzojnë infeksionet mykotike, ngrohtje, lagështirë, dy faktorët kryesor. A, dhe një gjë tjetër është edhe persona që rinë nën kondicioner, ose që rinë në periudhat të gjata në zyrë, ulur, edhe në këtë lloj rastesh rritet temperatura vaginale dhe përdorimi i veshjeve shumë të ngushta, shpeshherë edhe serioze për të respektuar edhe kodin e etikën e punës, favorizojnë këto lloj gjërash. Prandaj veshje sa më të lirshme kur jeni të detyruar që të rrini për kohë të gjata. Pra tani gjatë verës ju rekomandoni veshje të lirshme. Veshje sa më të lirshme. Sa më shumë aerosi e trupit. Po, sa më të lirshme. Po në pishina janë të favorizuara infeksionet bakteriale më shumë? Infeksionet bakteriale më shumë. Nuk është infeksionet bakteriale më shumë, po. Infeksionet bakteriale më shumë, qoftë vaginozave, streptokoksike, stafilokoksike, Escherichia coli. Pa fund. Pa fund, po. Edhe pjesa pasaj një grupi veçantë, edhe pjesa me infeksionet me enterokokus fekalis, të zira vinë si rezultati e gjenës të dobet ose pa mjaftushme personale, që sështë e diktuar nga qëndrimi jon personal, por është diktuar edhe nga kushtet të ambientit rrethe për qarkë, sepse odo për shpushime, odo rrishtë me ndoshmë në rigoroze vetëm për këtë logjoje. Dhe gjithë shkujdesemi. Po moshat më të prirura, cilat janë? Pa tjetër që moshat më të prirura, grup moshat e pacientve, unë për referojmë kryesisht statistikave të mija personale, grup moshat që mua më vinë me probleme më të shpreshura të infekcione vaginale, janë moshat riprodhuese aktive dhe ato menopauzale. Riprodhuese aktive, sepse edhe raportet seksuale të pambrojtura në këtë periudhë janë edhe më të larta, sigurisht. Dhe ato janë më të prirura për të përdorur alkoolin, për të bërë pak jetë më të shkujdesur, për kësë shkak të kësajnë atyre. Ndërsa moshat postmenopauzale janë moshat që për shkak për arsye të atrofisë të tyre lokale e kanë pothuajse të pamundur që ta korrigjojnë ashtu si kurse ne me dietë ose me laktobacile ose me situacionet të tjera këtë lloj problematike. Dhe në përgjithësi ato vinë me infekcionet të komplikuara urovaginale.
në periudhën e verës, po. A identifikohen lehtësisht këto lloj infeksionesh për cilat ne po flasim sot, të shkaktuara nga plazhi, nga pishina? Po, duke qenë se çdo grua në eksperiencën e saj përballet me këto lloj infeksionesh, e kupton më njëherë kur diçka nuk shkon. E rëndësishme është që ajo vjen dhe drejtohet për vizitë, për të bërë një tampon vaginal, një tampon për myke baktere ose një strisho të thjeshtë, një mikroskopi të thjeshtë për të evidentuar prezencën e tyre. Sigurisht vizita ginekologjike është shumë e rëndësishme, se tregon sa i avancuar është ky lloj infeksioni dhe shumë rëndësishme për të filluar mjekimin. Shpeshherë mjekimi duhet të jetë i bazuar në kulturë ose duhet të jetë i bazuar saktësisht në ato që është vërtet, sepse tendenca që ky infeksion të mos kurohet siç duhet, krijon rezistenca ose të bëhen infeksione të përsëritura është shumë më i lartë. Dhe një këshillë e fundit, çfarë duhet kemi parasysh, doktoresh? Përveç atyre rregullave të zakonshme që sa përmenda që i kemi vetë të modifikueshme, është edhe pjesa që shpeshherë nuk është turp që gratë të flasin ose të drejtojnë njëra tjetrën, se përgjithsisht në bisedat e zakonshme, nuk kam fare sekrecione, nuk kam këtyre probleme, jam shumë e thatë, nuk është gjë okay, ti je shumë e thatë. Dhe ky koncept duhet të ndryshoj. Prezenca e sekrecioneve është shumë e rëndësishme për funksionet e tyre fiziologjike që nuk po ndalemi këtu. Por nëse se ndryshojnë karakteristikat e tyre, era, sasia, ngjyra, cilësia e tyre, të tjera, gjë e parë që duhet të bëjnë është jo të presin, jo të vetë mjekohen, jo të marrin mjekime të pabazuara në një mendim mjekësor dhe të trajtojnë ashtu siç duhet në mënyrë të tillë që të parandalojnë persistencën ose kronicizimin e tyre. Faleminderit nga zemra për këshillat. Faleminderit dhe ju. Neve do të vijojmë me pjesën e tretë të emisionit tonë, miq të dashur, qëndroni me Hipokrati. Një ndër pasojat e shumta që pandemia na la ka qenë edhe dëmtimi i shikimit. Pikërisht për këtë do të flasim në këtë pjesë të tretë të emisionit tonë, miq të dashur. Do të flasim edhe për efektin e qëndrimit në mjedise të mbyllura me mjekën e ftuar kirurge oftalmologe Teuta Haveri. Mirë se na erdhe, doktoresh. Kënaqësi t'ju kemi në studio. Sa e rëndësishme është të flasim sot për dëmtimin e shikimit nga pandemia, megjithëse pandemia ne kemi lënë pas krave. Është dëmtuar shikimi? Pikërisht duhet të theksojmë që periudha e pandemisë apo izolimit që ne lam pas krave, për fat të mirë përfundoi, por na la disa pasoja në dëmtimin e shikimit. Unë desha të tërheq vëmendje në radhë të parë për disa smundje kronike të syve, të cilat për arsye të izolimit u lan pak pas dore, po u transkuruan. Ndër më të rëndësishmet nga këto janë perdja e syrit dhe dëmtimi i syrit nga diabeti. Çfarë është në të vërtetë perdja e syrit? Është një smundje e cila shikohet zakonisht në moshat mbi 55 mbi 60 vjeç. Fillon si një ulje graduale e shikimit, si një mrekullim i shikimit që është në fakt fillimisht intermitent dhe pastaj bëhet permanent i qëndrueshëm. Trajtimi për fat mirë me teknologjinë që ne disponojmë bëhet me kirurgji mini-invazive, me ultratinguj, hiqet perdja dhe vendoset lendja intraokulare dhe rikuperimi i shikimit është i menjëhershëm. Por duhet tërhequr vëmendja, sepse në perdet gjithmonë preferohet që ndërhyrja të bëhet në momentin kur shikimi është ulur apo reduktuar në masën 50-40%. Pse? Sepse sa më e butë që tjetë bërthama e perdes, aq më pak fuqi ultratingulli ne si kirurg duhet të përdorim për të thërmuar bërthamën e perdes dhe në këtë mënyrë dhe interventi zgjatë më pak në kohë dhe energjia që merë kornea apo xhami syrit është më ullët. Qëfar do të thotë kjo? Kjo do të thotë në terma praktik që dhe rikuperimi shikimit është shumë më shpejt po themi disa ditë mbas operacionit, ndërkohë që në perdet pak më të forta dhe kohë operacionit është më e gjatë, sepse kuptohet duhet të shpenzosh më tepër kohë dhe më shumë fuqi ultratingulli për të thyer një perde të fortë, rikuperimi në shikim është pak më i gjatë. Dhe çfarë po ndodh tani? Ne po përballemi me disa perde pak më të forta, ato që kishin filluar po themi në periudhën e pandemisë, dhe që ishin transkuruar ose perde që evolucionit të cilave u theksua pak dhe nga përdorimi i kortizonit. Në fakt, ka ndikuar dhe kortizoni që është përdorur për pandeminë tek shikimi. Disi, në fakt për këtë do të duhen disa studime për ta vërtetuar këtë faktor, por ne si mjek okulist e dim që një përdorim i gjatë i kortizonikëve mund të ndikojë në formimin e bërthamës së perdes. Kështu që një farë ndikimi ka, por thashë do duhen disa studime të detajuara që ne mund të aplikojmë për të
evidentuar me saktësi sa ka ndikuar ky fakt në patologjinë e kataraktës apo të perdes së syrit. Ekziston si fakt që ne tani po shohim perde të avancuara në moshat e mëdha ose dhe një fakt tjetër po shohim perde të shfaqura në moshën para 50 vjeç. Gjëja nuk ka ekzistuar më parë. Nuk ka qenë shumë frekuente në periudhën përpara, por po bëhet shumë frekuente në këtë moment. Për fat mirë, teknologjia dhe trajtimi me ultratingu që ne disponojmë na mundson trajtimin 100% të perdes me sukses dhe rikuperimin e shikimit, por e rëndësishme është që të paraqitet pacienti herët, pra të mos presim që ajo ulja e shikimit të bëhet permanente. Pra që në momente që fillon një turbullim i pamjes që herë vjen, herë zhduket, është momenti për të paraqitur tek mjeku okulist, mos të presim që njëri sy të bllokohet fare dhe pastaj të paraqitemi. Gjithsesi, dhe perdet e forta trajtohen me ultratingull, por periudha e rikuperimit të shikimit më mbrapa mund të zgjasë pak më shumë në raport me perdet që janë mesatarisht të zhvilluara. Pra, pandemia ka ndikuar tek krijimi i perdeve apo bërja e tyre më avancuara ose paraqitja e pacientit në një stat më të avancuar. Gjithashtu, e njëjta gjë mund të ketë ndodhur edhe për retinopatin diabetike. Dëmtimi i syrit nga diabeti është diabeti është një smundje që është në frekuencë në rritje, po themi në shkallë botërore dhe para pandemisë, por edhe mbas periudhës pandemisë po shohim një rritje të numrit të personave diabetik. Dhe kjo mund të jetë një faktor i ndikimit të substancave kortizonike, por diabeti apo shtimi i numrit të rasteve me diabet sjell dhe prekjet e syrit nga diabeti. Prekja e syrit nga diabeti apo retinopatia diabetike është një pasoj që prek më tepër cilësinë e jetës nga gjithë pasojat e tjera që mund t'japi diabeti. Diabeti mund të prek syt, zemrën, veshkat, mund të shkaktoj plak në këmbë, por mendoj që në raport me cilësinë e jetës, prekja e shikimit është kuptohet që është primare, më rëndësishme. Dhe ja vlen që t'i kushtohet një kujdes dhe për këtë duhet një bashkëpunim i mirë i pacientit me mjekun okulist. Ne rekomandojmë gjithmonë ato konsultat e rregullta 6 mujore të pacientit diabetik tek mjeku okulist. Pse? Sepse nëse kapen stadet e diabetit në fazë të hershme, atëherë ne mund të aplikojmë trajtime mini-invazive, pra që nuk janë kirurgjikale, por janë me injeksione intravitreale apo me argon lazer, trajtime që ne i bëjmë ambulatorisht, pra jo në sallën e operacionit. Në të kundërt, kur paraqiten diabetikët në shkallë të avancuar, kur fillojnë hemorragjit brenda syrit, atëherë jemi në stadin kur duhet të drejtohemi ndërhyrjeve kirurgjikale. Doktoresha, gjatë pandemisë është vënë re edhe një konjunktivit i lartë tek të sëmurët, tek gjatë pandemisë kjo. A ka lënë pasojë ajo? Për fat të mirë, konjunktivitet apo infeksionet e sipërfaqes së syrit janë infeksione të cilat janë vënë re gjatë pandemisë, por do të thosha edhe në situatën e gripit të kaluar muajin e fundit. Por, të më thënë, gjithë prekja e rrugëve të traktit respirator, hund, gojë, vesh, është shoqëruar dhe me skuqe apo infeksion të syve. Pra ka pas një afinitet ky virus dhe për pjesën e sipërfaqes syrit. Për fat, kjo smundje apo konjunktiviti vjen me një situatë dramatike. Pacienti zgjohet në mëngjes me sy të skuqur, të enjtur, të mbushur me sklepa, sekrecione, por duhet thënë që dëmtime apo pasoja permanente në shikim nuk lë. Nëse fillohet trajtimi i duhur me antibiotik, po themi që ditën e parë. Por e mira është të bëhet një konsultë tek mjeku okulist, sepse duhet diferencuar pak. Është konjunktivit i thjesht bakterial, është konjunktivit viral, është mbivendosur një herpes virus i cili kërkon një trajtim pak më të gjatë në kohë dhe pak më të fuqishëm për të mos lënë pasoja të përhershme në xhamin e syrit. Qartë. Cilat janë simptomat e syve me probleme, doktoresh? Ajo që është më e shpeshta, simptoma më e shpeshta është vështirësia në shikim. Pra, aty e kuptojmë ne. Aty e kuptojmë dhe ajo që është më shpeshta në moshat student, mbi 14 vjeç dhe në moshat e punës, është një vështirësi për të fokusuar në
leximin në kompjuter, në telefon, apo në larkësi. Problemi që ne hasim zakonisht në këto mosha është ai zhvillimi të miopis apo i numrave minus, qofshin këto të thjesht apo miopi dhe astigmatizëm apo cilindrik. Kjo fillon si një vështirësi në shikimin larg që herë duket dhe pastaj bëhet permanente, që do të thotë që numri i syzeve ose numri i syve ka avancuar. Po, si nëse se kemi në entje pastaj apo kruarje, acarim të shikimit. Entje, kruatjet, acarimet, sklepat dhe skuqet. Këto janë shenja të konjunktivitit apo okay, infeksionet. Kuptoj. Mund të shoqërohet në njëherë me ullje të shikimit, por nuk fillon vetëm me ullje shikimi. Pra, shenjat e infeksionit janë të tjera dhe fillojnë çik në mënyrë më të theksuar, dhe zakonisht pacienti i përshkrua në formë të tillë që kur ash për të fjetur isha mirë, kur zgjova në mëngjes i kam sy të skuqur dhe të mbushur me sklepa. Kjo është infeksion. Ndërsa një vështirësi në shikim që vjen dhe theksohet gradualisht me kalimin e kohës, kjo duhet na bëjë të mendojmë që ka filluar një problem i refraksionit apo një nevojë për të korrigjuar me syze. Në bazë informacioneve që ne kemi nga mjekë të ndryshëm okulist, na rezulton që vizitat për mjekët e syve janë shtuar shumë këto kohë. Sipas një studimi nga JAMA Ophthalmology, pacientët me COVID mund të kenë rrezik të shtuar edhe për mpiksje gjaku. Shumë pacient patën një bllokim të venave të retinës. A po, kemi një raste të tilla, doktoresh? Ka pasur raste të trombozave venoze, të cilat kanë lidhje ose jo me COVID-in. Pra raste të trombozave venoze ne kemi parë dhe në periudhën pre-COVID. Ata që kanë probleme me qarkullimin e gjakut, siç mund të ketë bllokime të enëve të gjakut gjithandej nëpër trup, mund të ndodhi dhe në enën e gjakut që furnizon syrin. Syri ka një veçori që enët e gjakut i ka shumë të holla, pra është një rrjet fundore në cilën mund të ngecin trombet që qarkullojnë në gjithë trupin dhe trombozat venoze nuk janë të rralla. Në pacientët që vuan në diabet, pacientët që vuan nga hipertensioni, një risk i shtuar ka qenë dhe pacientët që kanë kaluar COVID dhe në fakt nuk janë të rralla rastet me tromboza venoze. Kjo paraqitet me një ulje drastike të shikimit dhe ne në skanerin e syrit kur aplikojmë shikojmë grumbullimin e një sasie të madhe gjaku apo ujë brenda syrit. Sigurohet kjo për fat të mirë jemi në momentin që duke aplikuar një injeksion në sy, substancat anti-VEGF, të cilat duhet thënë që disponojnë molekulat e gjeneratës fundit dhe ato kanë një efekt të menjëhershëm në përthidhjen e gjakut brenda në sy dhe lirimin e shikimit. Por dua të theksoj që pacienti duhet të paraqitet sa më shpejt, mundësisht brenda ditës, brenda disa orëve që ndodh aksidenti vaskular, pra sapo të ulet shikimi. Sepse nëse lëm që gjaku apo edema të grumbullohet për kohë të gjatë në qeliz, në retin, ato gjaku apo elementet e ti absorbohen nga qelizat e syrit dhe mund të shkaktojnë dëmtime permanente. No, përkundrazi, nëse ndërhyme një herë, largohet gjaku, largohet ujë dhe shikimi rikuperohet. Rezulton që gjatë Covidit në botë kemi pasur shtim të këtyre problematikave, pikërisht të kësaj problematikës mpiksjes së arterieve të retinës, kishte një shtim 35%. Kjo është globale. Në vendin tonë si rezulton, doktoresh? Kemi një shtim të numrit të rasteve. Nuk mund të them që është në masën 30%, por çdo javë mesatarisht 2 ose 3 raste të reja të trombozave ne shohim. Por thash, për fat mirë, kemi mundësin që me një injekcion anti-VEGF të rikuperoj pacienti shikimin thjesht, duhet paraqitet shpejt dhe tjetë pak konstant në ndjekjen nga okulisti. I rikthehem sërish i studimi, që tregon sepse shumica e këtyre pacientëve që vinin me këto problematika, kishin problemet të tjera shoqëruse si diabeti, tensioni lartë, kolesteroli lartë. Pikërisht. Si ndikojnë këto sëmundjet tek syt? Pikërisht, të gjitha sëmundjet e qarkullimit të gjakut japin problematikën e tyre në sy, sepse syri furizohet nga e njëjta enë gjaku që qarkullon në gjithë trupin. Ne si mjek okulist kemi shansin e madh që ta shohim direkt të pemën vaskulare të trupit, sepse ajo ekspozohet në pjesën e brendshme të syrit.
dhe duke parë situatën e arterieve dhe venave, që ne shikojmë në një ekzaminim të thjeshtë në biomikroskop, që quhet fundus okuli, dhe për një minutë, pacienti ulur në mikroskop, me një lente 90 dioptri, në arrim të shikojmë si është gjendja e enëve të gjakut, dhe mund të sinjalizojmë rreth syrit diabetologu brenda në sy, pra mbas pjesës së zezë ju shkoni deri atje të syrit nga pas. Është një hapësirë e vogël që quhet pupila apo diafragma e syrit, dhe duke hedhur dritë aty ne shohim si janë enët e gjakut që janë brenda. Dhe kuptojmë nëse ka ndryshime të tensionit, nëse ka ndryshime të diabetit, nëse ka edem në tru. Shohim nervin e syrit të endur, pra shumë informacione mund të merren thjesht me një ekzaminim të thjesht që është pjesa e vizitës normale okulistike dhe që quhet fundus okuli. Pra mund të identifikojmë problemin, nga vjen, të fillojmë trajtimin e duhur ne në pjesën e syrit dhe të japim rekomandimin edhe mjekut kardiolog për trajtim të zemrës, mjekut të diabetit endokrinolog për trajtimin e diabetit. Dhe të shikohen shumë problematika tek syt nëpërmjet këtij diagnostikimi që ju përmendët me mikroskop. Syri është përshkruar herët si një dritare e trupit. Dhe mund të them nga eksperjenca ime si mjek okuliste, është vërtet një dritare në cilët ne mund të lexojmë shumë problematika që janë në pjesën e brendshme të syrit. Ndoshta është një nga organet që ekzaminohet drejt për drejt në mikroskop. Ndërsa pjesët e tjera të organeve, zemra, mushkëria, mëlçia, duan eko, duan grafi për të parë syrin, ne kemi mundësi që ta shohim drejt për drejt në mikroskop. Në mikroskop sigurisht aparaturat që ne kemi na ndihmojnë që të bëjmë një diagnostikim të detajuar, sepse kemi skaner të syrit që na lejon të shikojmë me detaje shtresat e retinës, kemi ekografin okulare që na ndihmon të shikojmë pjesën mbrapa nervit optik. Por shikimi i fundus okulli drejt për drejt. Doktore, janë të di, si bëhet ekografia okulare me sy të mbyllur? Si? Bëhet me sy të mbyllur, mbi kapak, aplikohet një sasi shumë e vogël gjelit, mbi kapak, dhe vendoset një sond 10 MHz, i ngjashëm me sondat që ne përdorim për ekografit pjesëve të tjera trupit, por është një sond shumë e hollë, dhe në përmjet asaj vizualizohet gjithë pjesa e brendshme e syrit. Retina, pra skaner, ekografi mund të bëjmë për diagnostikimin e problematikave në sy. Angiografi me fluorescenc. Ndërsa aparaturat e tjera që ne na ndihmojnë janë autorefraktometri për matjen e numrave të syzeve, tonometri për të matë tensionin intraokular, fusha vizive që na ndihmon të diagnostikojmë ku është problemi në nervin optik dhe edhe më thellë në pjesën e kokës. Durit, dhe siç thash, biomikroskopi që të ndihmon të shohësh drejt për drejt strukturat e brendshme të syrit. Pra syri si një pasqyr për problematika të fizikut ton. Mund ta quajmë me shumë të drejtë ashtu. Tani në fund fare, disa këshilla ose çfarë apeli mund të kishit ju për të gjithë ata që po na ndjekin në këto momente? Unë do të theksoja edhe një herë nevojën e paraqitjes tek mjeku okulist sapo ju të ndjeni problemin më të vogël në sy. Nuk duhet lënë pas dore, nuk duhet transkuruar, sepse një vizit në stadin e hershëm na ndihmon në diagnostikimin e hershëm të problemit. Dhe sa më herët kapet, aq më mirë trajtohet, më pak invaziv jemi, mund të mos ketë nevojë për ndërhyrje kirurgjikale, por për metoda të tjera që bëhen ambulator dhe aq më efikas jemi në rikthimin e shikimit tek pacienti. Doktoresa, faleminderit për këshillat, për prezencën tuaj në studio. Kënaqësi që ju kishim studio. Ndërkohë të dashur miq, dua t'ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen. Do të mbyllim këtu Hipokratin për sot, për t'u ritakuar sërish ashtu në që vjen në botë një tenor, po këtu në Top Channel. Mirupafshim.